fituar me golin e Arment Selmanit në minutën e 23. Trajneri Gjilanit Muharrem Sahiti në pjesën e dytë u përjashtua me karton të kuq pas disa protestimeve ndaj vendimit të arbitrit Selimi Sufi. Istogu barazoi në 1-1 me golin e Mark Milicajt 7 minuta para përfundimit. Ky barazim i mban Istogun dhe Gjilanin edhe më tutje në diferencë prej 3 pikësh në kreun e tabelës të cilës i prin Istogu.